Pas akuzave për përfshire në afera korruptive, ish zëvëndës Ministri Ekonomis Leonard Beqiraj ka dhe ndorheqen nga posti drejtorit të metrologis. Beqiraj e konsideron ndorheqen si një akt moral nda e akuzave në drejtim të ti, ndërsa thekson se është në dispozicion për shdoj e tim nga prokuroria. Në njoftimin për shtyp ish nëmri 2 Ministrisë Ekonomis, thot se ditën e premte do të paracitet në prokurorin e përgjithshme, për të përbadur me shdoj akuz të bërë nda e Leonard Bekira akuzohet se është përfshirë në një aferë kur ishte zëvëndës Ministri Ekonomisë, A i në video në zbuluar nga eksperte Amerikanë së bashku me ishë Ministrin dritan prifti, një video për të cilën është shkërkuar edhe heqe imunitetit të këti të fundit. Vetëm një ditë më parë, ministri e ekonomisë në Sip Nacho me andë një njoftimi për shtyp, ka larguar nga puna sekretarin e përgjishëm të shërbimi civil në ministrinë e ekonomisë, durim kraja, si dhe drejtorin e kabinetit të kësaj ministrie Gjergji Kosta.